Përshëndetje të gjithëve, jemi së bashku në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative. Do të qëndrojmë deri në orën 14 për të përcjellë këtu gjithçka që ndodh në kohë reale. Pas pak pikë të konferencë me gazetarët e kreut partisë Lirisë Ilir Meta, po pa humbur kohë, do i njohim zhvillimet më të rëndësishme kur ora shënon 19. Jemi së bashku titujt kryesor. Një ditë pas arrestimit, ish deputeti Mark Froku ka dëshmuar se ishte thirrur nga kisha për të bërë rrethimin e tokës me sipërfaqe 5.4 dylym, kur po punonin jemi sulmuar nga një grup fshatarësh të cilët na thanë që të ndërpresin punimet, se toka është e jona. Na kanë goditur dhe ne jemi mbrojtur, ka thënë ish deputeti. Zyrtar të lartë të SPAK po marrin pjesë në një vizitë studimore në Washington DC këtë javë. Pjesë e delegacionit është edhe Arben Kraja, prokurori i cili po heton dosjen e Berishës dhe dhëndrit Maltezi. Priten takime edhe me agjente FBI. Prej 10 ditësh fusha e mbetjeve në Vlorë është në flak. Report televizion sjell pamje nga situata e mëngjesit sotëm, kur si shikohet është një prani e madhe pymi, duke sjell shqetësim tek banorët e zonës. Kuvendi i Malit të Zi zgjodhi qeverinë e re drejtuar nga kryeministri Spajç me 18 ministri, 5 zëvendës kryeministra. Dje u zgjodhi kryetari i kuvendit Andi Amandić, i cili vjen nga një parti proruse, duke shkaktuar protesta në Podgoricë. Forcat toksore izraelite kanë hyrë edhe më thellë në territorin e rripit të Gazës, duke goditur 300 objektiva të Hamasit në 24 orë. Kryeministri Netanyahu refuzoi thirrjet për anpushim, ndërsa sulmet ajrore goditën edhe spitalet. Lionel Messi është fituesi për herë të 8 i topit të artë në edicionin e 67 të këtij trofeu individual. Në peshën e futbolistëve të votuar, Shqipëria i dha pikët maksimale Argentinasit, i cili mposhti Haaland fal botërorit të fituar në Katar. Vdekja yllit të serialit të famshëm Friends, Matthew Perry, ka pasur reagime të shumta e të ndjera nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë nga bota e artit. Në një deklaratë përbashkët për BBC, aktorët e serialit thanë se nuk janë thjesht miq, por një familje.